Parlamenti është vizituar sot nga një personazh që është rikthyer në sallë, jo për të parë nga afër atë çfarë shën nëpërmjet ekranit, por për të kujtuar kohën kur ka qenë deputete. Zoica Sejma ka qenë deputete nga viti 1962 deri në vitin 1974 dhe ditën e sotme është rikthyer edhe një herë në sallë dhe është ulur në po të njëjtin vend. Shumë nostalgjik dhe prandaj kam ardhur sot që ta shikojmë karrikën ku ishte ulur. Për 12 vjet kam qenë ulur në karrikën e tretë të rreshtit të tretë. Djathtas apo majtas? Djathtas. Po. Edhe me sa më thanë, ishte zoti Sali Berisha në atë. Bet jefi shumë. Pas ke zgjedhur karrikën e Sali Berishës? Ka zgjedhur Sali Berisha karrikën time, se kam qenë unë e para. Çfarë mendon zonja Sema për politikën e sotme? Nuk më pëlqejnë ato zënkat e tyre dhe ofendimet që bëjnë me njëri tjetrin. Duhet të jenë më të vëmendshëm, duhet të jenë më solidar me njëri tjetrin për të mirën e vendit, për të mirën e Adhëut, dhe t'i hedhin te ato ofendimet e rënda që bëjmë me njëri tjetrin. Po problemi është se këto partitë duan që secila dalin krye vetë. Dhe përderisa kërkojnë që secila duhet dalin krye dhe të gjithë këta që drejtojnë duhet jenë të parë. Rinia dhe prania e femrave për zonjën Sema duket se shpika më e fortë e parlamentit sotëm. Edhe pse sipas saj, në kohën e atëshme, kishte një tjetër përparësi. Ne kishim një rregull më të fortë. Kishim disiplinë, e mbet qefi në radhë parë, mbet qefi shumë, edhe për këta të rinjët që janë zgjedhur, vihen, që kanë mbaruar shkollat jashtë, edhe për gratë, edhe për këto shoqet janë ngritur edhe janë vënë në krye, sepse gruaja gjithmonë i thot një fjale popullore, zbut gurin, jo burrat. Ajo ishte me një zemër të madhe, me një dëshirë që t'i bashkojnë njerëzit ashtu siç bashkon edhe familjen.